Në përfundim të vizitës së saj në Shqipëri, ndihmës sekretare amerikane e shtetit për çështjet e kulturës dhe arsimit, Mary Royce, në një intervistë ekskluzive për emisionin 7.5 në Vision Plus, duke u ndalur tek ndihma dhënë pas tërmetit të 26 nëntorit, ka siguruar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do vijojnë mbështetje ndaj Shqipërisë. Në nëntor të vitit 2019, e mbaj mend mirë kur ndodhi tërmeti në Shqipëri dhe e kisha në zemër popullin shqiptar. Mora një letër nga qeveria juaj që kërkonte ndihmë për projekte të ruajtjes së trashëgimisë kulturore. Doja të ndaja me ju se morëm një vendim me programin e fondit të ambasadorëve për ruajtjen e trashëgimisë kulturore për të mbështetur tre vendet më të dëmtuara. Dhe prandaj u zgjodhën tre sitet që përmendët: Kruja, Preza dhe Durrësi. Po ashtu, dua të them që dje pata mundësi të shikoja Krujën dhe Prezën nga larg me dy arkitekt. Jam shumë e lumtur që SHBA patën mundësi të ofronin afro $1 milion me grante nga fondi I ambasadorëve për ruajtjen e trashëgimisë kulturore. Ekipi ynë ka qenë përfshirë në projekte për afro 20 vjet. Kemi ofruar afro $1.2 milion në grante për Shqipërinë. Do të vazhdojmë të shqyrtojmë projekte për fondin e ambasadorëve nëpërmjet punës sonë për ekipin e programeve të kulturës. Por a kanë bërë sa duhet të gjitha qeverisë shqiptare për ruajtjen e këtyre zonave? Nuk komentoj dot për qeverinë e Shqipërisë, por mund të komentoj atë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe faktin që dua të rikonfirmoj për kushtimin tim. Edhe një herë SHBA ka qenë krah Shqipërisë që në fillim. Jam krenare për përpjekjet që bëjmë bashkë. Shkëmbimet tona mes njerëzve dhe puna jon vazhdon, ndaj dua thjesht të them se do të vazhdojmë të tregojmë për kushtimin ton, për ruajtjen e trashëgimisë kulturore, si dhe për programet e shkëmbimit. Duke u ndalur tek programet e shkëmbimit, ndihmës sekretare ROYCE nënvizoi se deri më sot janë 2346 shqiptarë që kanë përfituar prej tyre, përfshi këtu dhe ato të fushës së arsimit, të cilat shihen me prioritet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi një numër nismash dhe së pari do filloj me Fulbright. Dua të them se vitin e kaluar gjatë mbledhjes në OKB, një nga momentet më krenare në këtë detyrë ishte të nënshkruaja një memorandum mirëkuptimi me qeverinë e Shqipërisë për të rritur numrin e bursave. Shqipëria do të ketë 3 bursa më shumë në vit për grad master për të studiuar në SHBA. Është shumë emocionuese dhe do të sjellë ndryshim. Përmendët programin YES për nxënës të shkollave të mesme, në fakt një nga programet më të mira kur nxënës të shkollave të mesme vinë në SHBA, kalojnë shkollën e mesme me ne. E në fund, ajo kishte edhe një mesazh për të gjithë shqiptarët. Kemi qenë gjithmonë krah Shqipërisë dhe do të vazhdojmë të jemi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë shumë për zemër Shqipërinë dhe marrëdhënien mes njerëzve tan. Byroja ku jam thotë se ne lëvizim njerëz për të lëvizur ide dhe mendoj që edhe thjesht kjo bisedë sot është dëshmi e asaj. Idet që ndajmë bashkë, praktikisht kemi investuar në të shkuarën tuaj dhe do të vazhdojmë të investojmë në të ardhmen tuaj.